Në kuadër të javës së kancerit, një ambulancë roz është vendosur në sheshin Skënderbej për të gjitha gratë dhe vajzat për të kryer mamografin dhe pap testin. Në kuadër të javës së kancerit, një ambulancë roz është vendosur në sheshin Skënderbej për të gjitha gratë dhe vajzat për të kryer mamografin dhe pap testin. Në ceremoninë e prezantimit ishin të pranishëm zëvendës ministri i shëndetësisë së Turqisë, Ahmet Baha, ministri i shëndetësisë Ogerta Manastirliu, si edhe përfaqësues të grupit të spitaleve Sante Plus. Zëvendës ministri i shëndetësisë së Turqisë, Ahmet Baha, në fjalën e tij shprehu gatishmërinë e Turqisë për ndihmën në parandalimin e kancerit të gjirit të gratë dhe vajzat. Gjithashtu ai theksoi se pa pagesë çdo vit mjekohen 100 pacientë shqiptar dhe deri më sot 1500 shqiptar janë mjekuar dhe shëruar nga shërbimi shëndetësor në Turqi. Birlikte eğitim çalışmaları yapıyoruz. Ne kemi ndihmuar për trajnimin e mjekëve shqiptarë, të cilët her pas here vinë në Turqi dhe përfitojnë nga përvoja nga njohuritë tona në fushën e shëndetësisë. Gjithashtu, pa pagesë, çdo vit pa pagesë, 100 pacientë shqiptar mjekohen në Turqi, deri më sot 1500 vëllezër shqiptar janë mjekuar dhe janë shëruar falë shërbimit shëndetësor në Turqi. Në kuadrin e luftës së kancerit, kjo ambulancë shëtitëse ka bërë 1000 kilometra, ka udhëtuar 15 orë dhe ka ardhur nga Turqia në Shqipëri për të ndihmuar motrat tona shqiptare. E theksoj edhe një herë që gjithë shërbimi këtu do të jetë pa pagesë. Ne nuk dëshirojmë që asnjë zonjë shqiptare të dalë e sëmurë, por në qoftë se do të ketë raste të tilla, siç bisedova edhe me zonjën ministre, për një numër të caktuar të tyre ne do të marrim përsipër mjekimin e tyre në Turqi. Ndërsa në fjalën e saj, ministrja e shëndetësisë, Ogerta Manastirliu vuri theksin të mundësit në parandalimin e kancerit të gjirit dhe ambulanca roz është një mundësi e mirë për ekzaminimin falas për gratë dhe vajzat. Ajo theksoj gjithashtu se edhe ministrija e shëndetësisë ka marrë nisma në qytetet e vendit që të gjithë gratë dhe vajzat të kryejnë mamografin. Ne të gjithë e dimë që parandalimi shpëton jetë. Dhe të parandalosh është më mirë se sa të kurosh. Dhe parandalimi i smundjeve kronike, i smundjeve tumorale, shpëton jetë. Ndaj, ne sot jemi të gjithë bashkë dhe unë dua të falenderoj posaçërisht zëvendës ministrin turk të shëndetësisë dhe qeverinë turke për mbështetjen e dy nismave, të nismës shumë të rëndësishme të klinikës Roz dhe trajnimit të mjekëve dhe infermierëve për urgjencën mjekësore në Shqipëri. Këtë nismë do të jenë pikërisht të përfshirë edhe në diagnostikimin e mëtejshëm të rasteve të cilat mund të diagnostikohen me probleme të kancerit gjirit apo kancerit cervikal. Në Shqipëri, kanceri gjirit është tumori që aset më shpesh të gratë dhe vajzat dhe vërejt një shtim i rasteve të reja nga kjo sëmundje, ndaj të gjitha gratë dhe vajzat duhet të ndërgjegjësohen dhe të bëjnë kontrollin e gjirit sepse nëse arrin ta zbulojnë në faza të hershme, kjo sëmundje mund të kurohet.